Sopodi ka mundur a fëj Elbasani në derbin misor të zhvilluar në Shefqet Lamqa, me rezultate minimal 1-0, zero. Përbalja ka qene luftuar nga të dyja ekipet, me një Elbasan që dominon në minuat e para dhe vënë vërstirësi por tjerin mik, Miraka, por që kuj fundit neutralizon thue se gjdo tentativ drejt portës. Misë nga Librajë mundon më shumë që të aplikojnë kundër sulmi dhe dhe gjenë apsirë në brojtën vendase. Gjisesi, fraksioni parë në bydhët në barazin pa gollat. Në të dytën kemi sërish të besuarit e stojkut që dominojnë në qakullim në topit dhe ushtronë presion, por edhe njëherë të regojnë se hasin shumë vërshirësi në finalizim, gjë që është vërrentur në takimet zyrtare në kampionat gjatë këti sezoni. Profitojnë nga nga tjetër të besuarit e lesha nakut, tek sa në minutën e 7-10 kulafi profiton pas një topit e gjatë në zonë dhe të regoti sakt, duke i tërguar shifat në 1-0. Por pjeket e vendasve për të rikëthyrë baraspesho nuk mungojnë, por paja dalur dot, me fitorë në derbi që u busjeshi librashtasve. Saka është të dy e ekipët këto sezon kanë si synim gjithë në kategorinë në parë dhe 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 më tani kanë bërë mirë në kampionat dhe kanë shansë reale që të realizojnë objektivat e tyre.